Tani ndrojmë temë. Ligji për skemat pensionale kontribut të dhënëse u ndryshua në vitin 2023, por ndryshimet po shihen diskriminuese nga Aleansa për Armërinë e Kosovës. Prandaj ky grup parlamentar sot këtë ligje dorëzoi në institucionin e avokatit të popullit, që më pas të bëhet edhe një interpretim nga gjykata kushtetuese. U bën disa manipulime në kuvend nga ana e qeverisjes të pushtetit dhe realisht 15 vjet që sërish mbeti. Don thot, ky ligj ne kupton që ai person i cili pas datës 1 janar të vitit 1984 ka krijuar marrëdhënie pune me shtetin, nuk gëzon të drejtën e pensionit kontributës. Ka don të thotë që për një ditë ose për një javë ju e hupni kontributin që e keni bërë vitet të tëra. Këtë herë, kërkesa jonë eksplicit është që të largohet 15 vjetës si mas diskriminuese, dhe nikosisht që të largohet data 1 janari i vitit 1999, që nënkupton deadline,